Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të komentuar pak marrëdhënien mes Rogertit edhe mes Gimbos. Ju e dini shumë bukur që Gimbo dhe Rogerti nuk është se kanë marrëdhënie të mirë në shtëpi, që në momentin kur Rogerti i përmendi vëllaun e gjestit Gimbos. Por dita e sotme përsëri e ka sjellur gjestin në shtëpinë e Big Brotherit. Pas diskutimeve të gjata që banorët kanë bërë, konkretisht në dhomën e gjumit, ku ka qenë i pozicionuar Gimbo dhe Rogerti, Rogerti ka thënë Gimbos një fjalë që në fakt ky muhabeti po bën xhiron e rjetit, që unë nga kjo shtëpi, që do të thënë ju si banor njëherë nuk u konsideroj fare, për mendimin tim jeni banorët më të dobët që mund të ekzistojnë brenda kësaj shtëpie, por unë personalisht si Rogert, mua mund të më heqin nga shtëpia e Big Brotherit vetëm ata banor që kanë hequr të gjithë banorët e tjerë këtu, që në këtë rast do të thënë është Gjesti, ka thënë Rogerti. Po të ishte, ka thënë Kingi, sepse ai King e thret, tani e thret në mënyrë ironike, apo e thret në mënyrë për mbështetje, nuk e besoj këtë tjetrën, por mendoj që po provokonte Gimbon për ta nxjerrë nga vetja, do të thënë e thonte në mënyrë ironike, vetëm Kingi po tjetë. Po të ishte Kingi këtu, ai mund të më nxirrte mua nga shtëpia e Big Brotherit. E shoh që Rogerti dëshiron që të kapet me banorët në çdo pikë, dëshiron që të kapet me banorët në çdo cep dhe në çdo histori. Edhe pse në fakt njëherë Gimbo ja ka ndaluar, sepse unë jam shumë i bindur që duke njohur karakterin e Rogertit, Rogerti nuk e tha në kuadër të mbështetjes kundërdrejt Gjestit atë fjalën, por e tha në kuadër të ironisë, e tha në kuadër të ofendimit kundërdrejt Gjestit, sepse nuk ma merr mendja që Rogerti do ta pranonte humbjen kaq lehtë, por duke u bazuar tek Luizi dhe tek Gjesti, ai në këtë mënyrë për mendimin tim u mundua që ta ofendon Gimbon edhe ta nxjerr Gimbon nga vetja, sepse Gimbo disa herë ka thënë që mos e përmend Gjestin. Okej, ndoshta Gjesti edhe mund të jetë ndonjë ditë surprizë e Big Brotherit, sepse ne dim shumë bukur se çfarë marrëdhënie ka me Gimbon, por e shoh që Rogerti mundohet të kapet edhe mundohet të krijon situata. Si mendoni ju për deklaratën që ka bërë Rogerti?